Në ditën botërore të teatrit, Ministria Kulturës ndau çmimet për fushën e teatrit. Në emrin tim personal, në emër të Ministrisë së Kulturës dhe të Qeverisë së Republikës së Kosovës, ne u themi vetëm faleminderit gjithë atyre që përbëjnë komunitetin teatror në vendin tonë. Ky çmim do të ishte pamundur të fitohet, po mos kishte qenë kasta mrekullueshme aktorëve Ylberi, Adri, Edona. Çmimi kombëtar për vepër jetësore në fushën e teatrit ju nda postmortem aktorit të madh Muharrem Çena. Ky vlerësim është vlerësim i historisë sonë kulturore, vlerësim për nismëtarët në fushën e artit e kulturës. Dërsa çmimi vjetor për aktorin më të mirë në fushën e teatrit ju dha aktorit Adrian Morina për rolin e Mefistifelit në shfaqjen Fausti dhe rolin e O'Brien në shfaqjen 1984. Këtë çmim me plot zemër, vërtet ja dedikoj tash tre burrave shumë të rëndësishëm në jetën time. Babai tim, i cili edhe pse nuk deshi që të bësha aktor, deshi që të bësha mjek, mbas edhe me drejtë, sot i gëzohet si fëmia sukseseve të mia. Çmimi vjetor për shfaqjen më të mirë në fushën e teatrit për vitin 2023 ju nda shfaqjes 1984 nga Igor Mendjevski, produksion i Teatrit Kombëtar të Kosovës. Çmimi vjetor për regjin më të mirë ju dha Fadil Hysajt për regjin e shfaqjes Fausti. Uroj që të bajmë më të pamundur, që ato që ne i konsiderojmë shfaqje të mira. Ti është zhvillojmë dhe të ruim edhe për brezin e vitit tjetër. Kurse çmimi vjetor për prezentim të suksesshëm ndërkombëtar në fushën e teatrit ju dha Qendres Multimedia. Natyrisht, ky çmim na nderon edhe na frymëzon me vazhdu tutje. Juria profesionale ishte përbërë nga Kushtrim Koliqi, Ag Apolloni, Ilir Bokshi e antar të tjerë.